Jemi përsëri drejt për drejt, tashmë në hapësirën qytetare, në koha për të zuar, si gjithmonë numri ynë i telefonit është i afishuar në ekran, është kjo një hapësirë për qytetarët për të dhënë opinionet e tyre, por patjetër edhe për të shprehur çdo shqetësim që ata mund të kenë. Presim telefonatat e para, alo mirëmëngjesi. Provojmë me komunikimin me qytetarët, me numrin ton të telefonit të afishuar tashmë në ekran, 04-22-34-653. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Juroj ditë mbarë. Gjithashtu edhe juve, më thoni. Të gjitha problemet që dalin në ekranin tuaj nga teleshikusit janë të drejta. Por problemi më kryesor, mbetet kur do zbatohet kushtetuta në 1981 në Shqipëri. Po? U bë deklarata e zonjës Jurikim para largimit. Edhe ajo evidentoi me shumë të drejtë, problemi kryesor është prona, korrupsioni dhe ndër korrupsionin, pronën. 32 vjet që qeverit, gjithë kryeministrat që kanë rruar vendet me njëri tjetrin, nuk çojnë pronën tek i Zoti, pra nuk kthejnë atë pronë që është marrë padrejtësisht pas viti 24 tek i Zoti dhe të kompensojnë atë ku është për nevojë publike. Atëherë dalin këto kaq 3000 dosje sa janë për të kompensuar. Çfarë do kompensohet? Pronën që mua më ka vjedhur, më ka përfituar padrejtësisht politikani ose pushtetari, pra ato do kompensohet. Edhe kjo quhet demokraci. Kjo quhet hajdutri postkomuniste. Atëherë kur do ngrini juve gazetarët problemin? Oj, zoti kryeministër, jetë ti sot, nesër do jetë një tjetër. Kur do thoni që të zbatohet në 1931 i kushtetutës? Pra që pronët jetë e blerë dhe ruar e trashëguar. Shteti nuk është më i fortë se unë në pronën time. Në pronën time jam unë kryeministër. Ka që duhet ngrini. Pas kjo hap rrugën për shumë gjëra tjera. U bëj takimi me një nga ato europarlamentarë që ej do të në mbështesi për të futur në Europë. Këtë e në loqe ka vajet gjitha. Nuk mund të futesh në Europë kur nuk zbaton kushtetutën. Do hape negociatat dhe do rritë në hapje negociatash. Pra shtytja fatave kohore. Nga 32 vjetë dhe shkojnë 33 vjetë, 34 vjetë për të kësyrë malë në grabilur të kizoti. Pra demokracia fillon me pronën. Këtu është liria, këtu është demokracia, këtu është burimi i gjithë të mirave ose burimi i gjithë të këqijave. Këtë mund ta bëj çdo gazetar, mund ta bëj çdo deputet. Të gjithë janë me njoll me probleme në ndërgjegjen e tyre. Ju falenderoj për këtë çështje që ngritet, zotri, është më së vërtet, pra çështja e pronës, prona dhe kthimi i saj tek i Zoti prej vitesh tashmë në demokraci që po vijon si proces kthimi i kompensimit të pronave, qytetarë cilët vjojnë të enden në përdyert e kadastrës dhe nuk po gjejnë të drejtën e tyre për të marrë certifikatën e pronësisë për një çështje legalizimi ose edhe për çështje të tjera. Do të kemi një tjetër telefonat në program. Alo, mirëmëngjesi. Shëndetje. Më thoni, zotri. Atëherë, kam dy probleme. E para është për çmimet që rritën çdo ditë. Po. Në tregun e fruta perimeve e vetë ushqimeve. Edhe e dyta është peshorët. A ka ndonjë që i kalkulon këto peshorët, se ka plus në cilësia në hangët e peshë. Pra, ju mendoni që edhe tek pjesa e peshës ka abuzime? Po, ka abuzim shumë bides. Ju faleminderit. Për pensione dhe kam problemi që... Po? E jemi pensionist dhe nuk po shofim asnjë ndryshim të pensionit, pak në edhe indeksim që i thotë kjo që ato t'i bëjë. Në shtator ose në tetor është paralajmëruar të bëhet indeksimi, po përsëria i është i pamjaftueshëm. Është i pamjaftueshëm sepse inflacioni është diku te 4.5 dhe 5%, po rrotullohet, po një rritje me 5% e pensioneve është pothuajse, le ta quajmë një gjë shumë e vogël, dikush që merr pension 100.000 lekë, 5% do i rritet 5.000 lekë. Kështu që është vërtet e papërfillshme, duhet të thënë. Po, bravo.
Faleminderit zotri për çështjet që ngritet. Pra, qytetari ngriti problemin e çmimeve, por edhe problemin e abuzimit mundshëm me peshën. Mirëmëngjes. Do të kemi një tjetër komunikim tani. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Më thoni zotri. Po, faleminderit. Unë të përgjigjoj personalisht se jeni gazetar shumë i kujdesshëm për telefonatat. Unë do të shtoj një problem timin personal. Pa ti kontrollojnë këto gratë e kryetareve të bashkive të zgjedhur në të gjitha bashkitë që ka fituar Partia Socialiste, po të tjilë kryetari kanë të gratë që kanë burin kryetarë bashkije në të gjitha njësit bashkjake dhe të gjitha bashkit, po të tjilë sigur sa fetë gjigjin e kanë atë burin. Për nëjë mos të bajnë kontrollë dhe mos nëjë zerën aty në foto, sepse ne imi popull, ne imi njerëz, ne imi familjarë, sigurisht që në televizor nuk bëhet mirë që të ndjerë i gjest i gabuar të të një moralit të dobet. Aty është një shemu shumë i gabuar, më duket muhe, sepse është intelektual, sepse kanë votuar njerëzit, sepse është shemu shumë i gabuar dhe të përgjoj për një gjimin, por është mu më duket shumë e habishme për atë kryetarë bashkije në një zonë, shumë madhore që është zonë e njohër, edhe zonë me tradita. E para, e dyta, po, ja ka diktuar për përpara, kryeministri ati që i ka thënë më përpara se, i ka thënë që ti kam një gomar të vogël, jam në unë gomar, jam në unë, e, sikur janë gjitha zanat që kanë dalë një dyshmitar shumë i, e pa përqyshmarë, gjithë se si, na ka marrë kohë të gjithëve, por, po na, po na zhburnon edhe po na jeb jo mundësi për trajtimin e një originet familjes tonë. Nuk ban ajo. Falenderoj, zoti marë. Falenderit edhe juve, falenderit për opinionin tuaj, do të pres të tjera telefonata dhe një program në apsiren qytetare këtu në koha për të zhuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Peshi. Mirëmëngjes, të lutem, ureni pak zërin e televizorit. Pa tjetër. Po. Më thoni, zotri. Zotri Peqi, desha, mu është kas një telefonat e poarë ati zotrisë në të drejtë të tonë, po, a i vetën ka një gabin fajt vogël, kërkon gjurëm të qenë ujko. Varnime një prunave bani 1715, që më atëj plaku mere. Dhe është katërëj gjithë shka prunën. Ta shi që dhja me mëmë është në Evropa, edhe në botë, që a i dhe nësë që ka dhe në tokin, a shprenon, nërsa prenorën vë këtë që është shprenorë. Folë sa duhe zaj, usëllë kërë rotët të folë, po sojtë vërdetën, kush e mirajtë e ligjën 7.5.1? Kush e shkatëroj pronën shqiptarë? Kush përshë kushtetutën? Kushtetuta e dhije që është njëri kryesor është prona. Edhe përkë i përjetësisht, do të vazhdojtë zvarritja dhe kur në gjithë zhjive. Po dakor, ne dorim akoma të 7501, ja i ka 30 vite që është miratuar si ligj. Pra, me këtë logjik i bie që të mos kthehet asnjëherë prona tek i Zoti. Zoti Peshi do të abrogohet ai ligj, me po kush e bën se? Po. Do të abrogohet sepse ju e dini shumë mirë, je ti të respektoj për qytetarinë të gjithë. Gjithë Romuja bëhet për të përfituar këta dallkaok që kanë zënë me kanvojt në për Tiranë dhe për Shkodër në gjithë Shqipërinë. Dhe dashi, zëtë i të shkret ka ngellë shtë më fërën me dy në gjepë edhe të i lutë zotit, a kuptën, shumë falim njerët zëtë i përët i më dhe mund të imë. Ju kuptova, falemderit për qëndrimin tuaj, do të pres një tjetër telefonata në program. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesim. Mirëmëngjesim, më thoni, zotri. Mëndjan, do të tregoj një histori dhe voskër që ka të bëjë me kohën që ne e dojmë. Kone diktaturës, shkone një ndërmarje, shtetërore në atë kohë. Po? Ku punojnë si të nuk realizonin do të normën për gjësimi, kërë të mërënin në atë kohë 1200 lek të vjetër, një shumë mësë profilë. Dhe vajta në një zyrë që ishte plan, punë, prodhim që ishte një zyrtare, të që mërë të rrë 7-8000 lek në muje, pagu është e mirë. Edhe i thashtë si është e mundur që kjo, sasi punëtorë është të gjithë marrë nga 1200 lek, edhe ju nuk e rishikoni normët. Jo po norma, jo po humbit, ju ndudem shumë dhe shumë. Duhet i rishikoni,
sepse nuk ka mundësi të shë gjithë punonjësit, marrin 1200 lek, edhe nuk ju vjenit që i garantë nga vedja dhe shumë që ju merë një 7000 lek, 8000 lek në të. Për zodën, i erdi i rëndë, edhe u likohen, dhe do të rishikojmë, dhe me plane me drejtorinë në një. Ta shti du të them diçka. Këta deputetët tanë, këj kryeministri jonë, këj presidenti, që e kanë lënë këtë popull në këtë terexhe, që vetë bojmë barëm, edhe popullin e kanë lënë me Ramazan, kjo është e turshme. Të morësh 4-5 milion në muaj, edhe popullin të lesh me pensionistët me 100 lek. Së është përfaqësuar si gjithë popullit, dhe i presidenti e kryeministri janë hudhëjsi tani të parë të kombit. A kanë, a i vjetë që i kërën që një pensionist me 100 lek në muaj, më burë. A kanë ndjesi njerëzore këta? A janë njerëz, e kupton çdo votor morësh 4 milion, 5 milion në muaj, edhe një pensionist marr 100 mijë lekë. Ne gjojmë në televizionet Top Channel dhe ku diun, flasim për kurime, thotë ajo do të rregulloj trupin, e do të rregulloj sytë, ku diun se çfarë. Ne s'kemi bukë të hamur. Tu është sheu realiteti, kjo është e turshme. Është e turshme, nuk dim se ku të flasim e ku të drejtohemi. Të ku të ke kusht të drejtohemi. Nuk ka shofa të Top Channel që të pas dite se që në të programës së klani. Shkrasin që kur jetë është vaj, këtu gjithë hanë e pine, rëdlyën është gërryën. Këtu s'ka bu për të ngrënë me. Këtu e përgjishme është zero. Këtu është nuk e ti, nuk e kuptoj. Ku po shkojmë me? Ju falenderoj, zotri. Edhe unë juve, zotri. Edhe unë juve. Opinionin tuaj dhe për shqetësimin që ngritet, pra dhe qytetari ngriti shqetësimin e disbalancës së madhe mes pagave të rritura tashmë të zyrtarëve të lartë dhe pensionet që aktualisht nuk kanë lëvizur ka qytetarë sot që jetojnë ose më sakt mbi jetojnë me 100 mijë lek pension mujor. Do të kemi një tjetër telefonat tani në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Të përshëndes. Edhe unë juve, më thoni. Janë një banus në Berati, po? Kam shumë respekt për ty e si gazetar, je ekselent për mua, je një gazetar i shkëlqyer, zotit të ruajt, se konkurenca bënd vetin, unë kam një problem që besoj se, mase me dëgjoj në qoftë në krye ministria, qoftë edhe ministria për kapsi, që i përket gjithë shoqërisë. Po? Problemi që ndronë këtu, unë jam një pensionist, jemi me disa lloj sëmundesh, me diabet, me zemër, me tension, me stomak. Vemi për të bërë analizat, na jep doktoresha analizat, qoftë për diabetin edhe për anemin. Vemi aty, më thotë, këto do t'i bësh te privati, thotë, dhe këto do presh datën 30, thotë, se nuk punon laboratori. Si ishte mundur, zotri, që të mos punoj laboratori shtetëror, na o data 10 deri në datën 29 të presën pensionistët, të vete unë të paguaj të privati 5.300 lek të reja, dhe ato të tjera që duhet të bëjnë në shtetë, bëjnë 116.000. Për cilat analiza bëhe fjalë, konkretisht? Për të gjitha llojet e analizave, nuk punon laboratori, vare ka ma privati, të punoj privati, jo për i mungo ka një solucion. Të gjitha llojet e analizave, në data 11, dhe në 29, laboratori, ja, spitalit nuk punon. E kjo është turp. Është turp për mua. Mirë pensionet, i kanë lena shumë si gjithi diti, po problemi që ndronë këtu, të paguaj unë 5.300 lek atje. 7.000 më bëjnë një lachet, mua më ngele 5.000 lek. Po jo, qeveria e ka dhenë me koncension pjesën e laboratorve, pra merë para privati vetëm për këtë pjesë, pra që ti përgjigjet në këtë rast qytetarve si puna juaj kur shkoni për të kryer analizat. Pra i merë para nga shteti. Bravo, po ajë kjo koncension duhet funksionoj 20 sa ditë të mos punoj në laboratori? Jo, absolutisht. Po verifikoje numërin e telefonit e ke aty. Ju keni shkuar në tek mjeku i familjes, besoj dhe pastaj ai u ka thënë, pra te mjeku i familjes në Berat dhe ai u ka thënë që nuk punon laboratori, pra nuk. Jo, mjeku i familjes më dha rekomandim për specialistin, specialistin. Po, specialisti më thotë që për këto analiza do t'i bësh detyrimisht edhe për gliceminën e glukozuar. Në basë para 3 muajsh dhe tani, që ndryshojmë ilaqin sepse ti ke nevoj,
dhe dyshoj që je dhe anemik, por analizat këto do t'i bësh e privati, se këto nuk punon, a bëjnë do presh datën 30. Dhe unë presh datën 30, i dashu. E që, je me je, unë nuk të njohë, po je në afis shumë i mirë i mas më emrit, të lutem ndiqe këtë problem. Se po e shoh që po i ndjek të gjitha me seriozitetin më të madh. Ju falenderoj, do ta ngrem si jo, nuk është çështje për jeqefin, ne përpiqemi të bëjmë më të mirën këtu për qytetarët, i përcjellim shqetësimet e tyre, i mbetet pastaj institucioneve përkatëse që ti adresojnë. Do ishte shumë mirë që ne të zgjidhim të gjitha problemet nga këtu, pra nga televizioni, por kjo është praktikisht e pamundur. Çështja e analizave në Berat, pra me qytetarin, do të përcjellet si shqetësim Ministrisë Shëndetësisë. Faleminderit, do të kemi një tjetër telefonat tani në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Një ankesë kisha, nëse ka mundësi të bëhet ta vesh ndje një qeveri kjo rruga nga Plepat deri në që të jetë në autostradën Durrës e anës bot cop cop. Rrezik aksidentesh aty. Rruga nga Plepat, pra ju po flisni, mos po flisni për çështjen e Unazës. Unaza është vërtet në gjendje shumë të keqe. Është totalisht pothuajse gropa-gropa. Gropa-gropa rrezik aksidenti. Është rrugë shumë e frekuentuar, po me bllok aksident. Është rrugë shumë e frekuentuar, sidomos tani në këtë periudhë. Është rrugë e frekuentuar edhe për ata që shkojnë në plazhet e Durrësit, Golemit, por edhe për ata që zbresin poshtë në Vlorë e me radhë, pra në gjithë jugun. Shumë në gumë, shumë e rrezikshme. Faleminderit, zotëri, që e ngritët si shqetësim Arëshëja, i bie që të marë masa në këtë rast, të gjej një zgjidhje, të bëj tenderin, të riparoj rrugën dhe t'i jap drejtim sa më shpejt. Faleminderit për shqetësimin që ngritët. Do të kemë një tjetër telefonat në hapësirën qytetare këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Zoti gazetar. Po. Zoti gazetar. Më thoni, jeni drejt për drejt, zotri, më thoni. Të uroj shëndetë dhe pasë gjithë të mirat në jetën të të. Gjithashtu edhe unë juve, më thoni. Tani do më dëgjosh një lape, do adresën time të sakt. Të lutem vetëm uleni pak zërin e televizorit se shoj që bën interferencë. Po, e do të sakt adresën time flas nga Vlora. Po. Jam një pensionist që i kam të gjitha sëmundjet, jam bërë dyra perim nga zemra. Kam bërë dhe zonjën aperim nga teroidet. Po. Dhe kam paguar qimet e kokës, marrin 100.000 lek, gruaja merë 80.000 lek, gjithmon lek të vjetra. Po, turpi zotit mërë, presidentit të republikës, a i të ketë jetë e shëndetet dhe a i gëzuar. Po, a i të marë 4 milion, edhe unë të marë 23.000 lek, ushime, bukë, gjellë, drita, internetë, telefonë, unë po vdes për të ngranë o zotri. Si do bëhet mua beti tani, unë jam të dy plejtë të sëmurë këtu në shpi, po si se bëhet dorë në zemër, kë kërëministër dhe ungrien rogat deputetve të nuk din ku t'i qojnë palatë janë të tarë me biznese. Ore po vdesim ore, e se 4 e të marë telefon. Ore qa bet, o pensionista, ngrevni ore, ngrevni. Ju falenderoj, zotri, që ngritët këtë shqetësim, pra ishte edhe gjydetari pensionist nga Vlora, ngritët e i shqetësimin e pensioneve shumë të ulta dhe vështirësive. Me cilat po përbalen pensionistët dhe përbalimin e jetesës, një tjetër telefonat tani në program. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të lutem ulje pak zërin e televizorit. Flasën në Elbasani, flasën në Elbasani. Po. Ke marë, kur u shtetëzua jo, u përvedizua al telekomi, kemi fut bonus. Ku të drejtojemi? Për çfar bonusi bëhet fjalë, zotri? Jeni futur si me bono privatizimi? Po, dhe çfar pretendoni tani? Po, s'kemi marrë asë gjë. Kemi fut bono të ati dhe asë lekës në ka dhënë, asë gjë nuk në njofton njëri ku të drejtojemi. Kemi ato faturat. Kemi këto faturat e fatura letre. Janë një sërë qytetarësh në fakt që e ngrenë hera herës këtë shqetësim, Ministria e Ekonomisë
ka qenë Ministri përgjese për privatizime, duhet të drejtoheni dhe të kërkoni informacion të Ministria Ekonomisë se çfarë bëhet. Nëse nuk gjeni zgjidhje, pastaj do të detyroheni rruga e fundit që të drejtoheni gjykatës. Vetëm me gjykatë, po, nëse nuk gjeni zgjidhje, patjetër, po drejtoheni një herë për informacion të Ministria Ekonomisë. Po, ku drejtohemi, te cila zyrë? Po te Ministria Ekonomisë, zotri, këtu në Tiranë, duhet drejtoheni të sillni dokumente, pra t'i paraqisni atyre dokumentet që keni, sepse ju thoni që keni dhënë pra nga ato bonot e letrat me vlerë të privatizimit, por patjetër duhet keni marrë dhe ndonjë letër, ndonjë dokument mbrapsh. Po, na dhon në faturë letër të verdhë, në faturë me atë dokument duhet interesoheni tek ministria se çfarë do bëhet konkretisht në këtë rast. Nëse nuk gjeni zgjidhje, pastaj rruga e fundit është gjykata. Konflikti pra zgjidhet në gjykatë. Ju faleminderit që ngritët si shqetësim edhe ju këtë çështje pra qytetari me çështjen e përdorimit të letrave me vlerë në rastin e privatizimit pra të Alp Telekomit, proces i ndodhur shumë kohë më parë. Do të kemi një tjetër telefonat tani këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Më thoni, zotri. Unë jam Agronera, kryetari i qytetit Egjiptiane për gjithë Shqipërinë. Po? Kam pas një problem, dhe më thonë, se këto në Shqipëri të jetë se nuk ka asë lëj, dhe më thonë, të drejtë, vetëm diskriminime, dhe më thonë. Kam pas një problem tjetër, dhe më thonë, kam bo një karamboj në vorë, më thonë, e kam me këto të tyre, të si qënë të makinave, se më kanë ra makines, me datë gjashtë, i gjashtit, më dhe shashu, më ka arë dikush, më kam qenë duke futu për në shpi, dhe më ka arë dikush, më ka arë nga larkë, dhe më thashu, më ka arë dy dyrëve, edhe e shumë. Po? Të shti, erë policia, do më thanë, e shumë, me sa mu këtë drejti. Masi, sa mu që këtë drejti, në këtë kohë, vjen një makinë këtër i policia, se lemro, se kjo ishte, do më thanë, një imal, do më thanë shumë. Se kjo ishte një, si të thamë, imal nga të dhores. Edhe në këtë kohë, të shi, në shovje policia i thotë qitë, thotë këtër, bënë qitë si bashkëfajtor. A, këtër, edhe të shi, vje policia, të më thotë, në thotë, po ti kushë të shku, në shku thash për këshpija, thash, mura hapa aty, bori huri 20 vjeqë, ishte edhe pa i siguruam aj, zotëria. Po? I pa siguruam, edhe pa letra, pa si gjë, edhe vjen bje mu, dhe ma thonë, sa bote mund kratë djaftë, më bje mu bën, me shu, dyrve, edhe shu, të shi, shkoj ke atje ke sigurim, shkoj ke qarkullimi rëgorë, ta hajtë prejnëtën nuk më kërin punë ata, se doshim me shu, se doshim me fut, edhe ata të shi, më ke sigurim im. Në këtë kohë, dhe ma thonë shu, nuk me dhanë mu ata, edhe shkova, më thamë të vishit e hanë, shkova dit në hanë, me zima kanë dhanë duke po lafe edhe shumë. Në, mësot, me dosin dhe qekë sigurimi, e mali dosin, me qekë sigurimi, sigal, mësot, sigal, sot, i atit. Sot, zotri, sot, nuk ke, sot, këj zotria nuk ka, sot, nuk ka shi siguru, a sigal, sot. Më vesh nuk ka i siguru. Po mirë, si përfundim në raportin policorë, Kujt ju vendos faj? Ai me sa mund, sa ti zotërisa, i sa ti sa ti e fajtor, nuk është kutë në kështë. Nuk është, të lutem, nuk është me të thënë në raportin policor, pra në dokument, është me dokument, me të thënë aty mund thuen shumë gjëra, jo e ke unë, jo e ke ti, jo, pra në dokument, qëfar është thënë? Qëfar është shkruar? I futi 30.000 lek gjob atit. Ati zotëris, mu a tha, dhe të fështë mu, e në ty tha një 10.000 lekë gjobë, për që të më fështë 10.000 lekë gjobë, mu nuk jam fajtorë, tha shumë. Jo, tha, ju të dy tha, i një bashkëfajtorë, tha, si ti dhe aji, për si që jam bashkëfajtorë, tha shumë të shumë kënë shpija, tha shabë shkravë, zotëria me telefon më dorë, edhe folle dhe ma thërën, tha shumë, edhe shkëke sigurimi, dhe më thotë sigurimi, thotë ju një, thotë dy, thotë bashkëfajtorë, për si jam bashkëfajtorë, më ozojnë, tha shumë, si jam bashkëfajtorë. Unë me këtë sigurim, si jem bashkëfajtorë, thashtë, unë që të shku kështëpia. Edhe, të shti, ata mu ma kanë shmu, ma veshë 400.000 lek sigurimi. Po sigurimi, 400.000 lek, nga këtë 400.000 lek, ku shkri privati, më thotë mu, thotë, 1.000 euro, vla, Adami, dy dyrt,
ajo goma e mrapa ajo, ura, shina, si thonë si thonë ato mbrapa. Edhe mrapa e gjona aty tapeceria që janë bo, domethënë skandal. Tash unë nuk di ku të qenë drejtën, o vajta. Nuk keni shumë të drejtë, po kjo çështje nuk zgjidhet dot kështu sepse duhen par letra, duhet par dëmi. Po ma, jo aviu letrat. Është një vlerësim i ekspertit që bëhet aty në vend. Është vlerësimi i ekspertit bëhet nga kompania sigurimit. Duhet par se kujt i është vendosur faji. Pra, ju thoni që ju jeni cilësuar bashkëfajtor i bie që tashmë kush do paguaj kë? Ai tjetri ishte pasigurim, thoni ju. Nëse, pasigurim, nëse, vla. Nëse ai është pasigurim, është çështje tjetër, pastaj i hyn tek fondi i kompensimit. Ai ishte punëtor, po më vesh planarin e kishte të madh, domethënë këtu në Vlorë. Ju kuptova. Kjo çështje zotëri duhet adresuar tek institucionet, nëse nuk gjeni zgjidhje pastaj, nëse ajo ishte e pasiguruar, do shkoni te byroja e sigurimeve, sepse ajo trajton në rastet me mjetet e pasiguruara, pra kur ju goditeni nga një makinë që nuk ka siguracion ose që largohet nga vendngjarja, në këtë rast ju jeni goditur nga një mjet pasiguracion, i bie që do adresohet nga byroja e sigurimeve. Pra duhet shkoni dhe në zyrat e byros e sigurimeve me dokumentacionin e plot dhe të adresoni çështjen për të marrë pagesën tuaj në këtë rast, në këtë aksident. Kjo është ajo çfarë mund t'ju sugjeroj. Ju falenderoj për shqetësimin që ngritët, pra ishte qytetari që ngritë shqetësimin, ishte goditur nga i mjet i pasiguruar në Vlorë. Do të marrë një tjetër telefonat tani drejt për drejt në program, ndërkohë që jemi në fund të minutazhit edhe për ditën e sotme. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urime për emisionin. Faleminderit, më thoni. Desha të kasë lidhje me problemin e pronave në Shqipëri. Po. Po them drejtën, që nga institucionet për katë që merren me problemin e pronave, që nga SHK-ja, dhe gjithë institucionet e tjera me fjalë. Këtu pronësi është bërë një dëm i madh. Po them, asnjë armik s'ia ka bërë kombi shqiptar këtë që i ka bërë kjo qeveri. Edhe ky shtet, këto 32 vjet. Të tjetërsosh pronën, të ndrosh pronën. Prona tregon territorin kombëtar. Çdo pronar shqiptar që ka një pronë është e regjistruar dhe një komb jithet nga territori, nga gjuha, nga zakonet, nga traditat. Ne këtë po e humbasim. Atë që po bën Vučići në Kosovë, këta e kanë arritur të realizojnë këtu në Shqipëri. Shohim se si u pajisën me prona minoritarët grek në zonën e jugut. Miqju dhatë deti, po ju është dhe toka në pronësi. Kjo është një pushtim pa armë fare, një pushtim në përmjet institucioneve shtetërore, duke dorëzuar pronat, duke dorëzuar detit, duke dorëzuar gjithçka. Me të drejtë shumë qytetarë flasin, thonë certifikat, të gjitha ta njerëz që e kanë certifikatën, kanë me vërtetime pronësire të lishme, nuk mund ta marrin pronën e tyre, dhe ata që e kanë blerë me lekë nuk e marrin. Ata që se kanë blerë, ata e bëjnë pronën e tyre, nuk e di se si funksionon shteti këtu. Shkurt ma bedi është që organizimi organizuar dhe vetë institucion për kazë, si që është ASHK-ja, në momenti që grisi faqet e regjistrave nuk merë shteti fare me ata persona, se si sorolasi qytetarët, si talën me qytetarët, nga mjesit dhe në darë. Ne nuk e ndjemi të pasigur totalisht. Unë jam një viktim vetë e një rasit tilë. Këtu është një të mërë i vërtet me pronët. Tu është bërë një kasapan. Bidem, po të them gati, treqereku i shqiptarëve nuk jam pajis me certifikata. Nuk jam pajis fare. Talë e komplet qanë zonët malore, si do mos zonët e veriut, zonët e jugut. Të gjitha ta që treqikojnë pronën e tyre të gjyshërve së gjyshe, nuk pajisën me certifikata. Tu pajisën me certifikata ta që s'kam pronë. Falemderit, zotri, për shqetësimin që ngritet edhe ju, pra për shqetësimin e pronës ngritet qytetari, ishte telefonata e fundit për sot në program. Falemderit gjithve që u bën pjesë me opinionet e tyre, me shqetësimet. E shprehura, falemderit që na ndoqët.